26 nëntori i vitit 1912 përkujtohet si dita e ngritjes së flamurit në Durrës. Me këtë rast në sheshin para bashkisë së Durrësit, banda frymore ekzekutoi himnin kombëtar, ndërsa në mënyrë simbolike kryebashkiaku Vanj Gjushdako ngriti flamurin kombëtar. Drejtori i kulturës në bashki, Ardian Gura, në fjalën e mbajtur para të pranishëmve, theksoi se të gjithë por ulen me respekt për para tyre figurave që dhanë kontributin për shpalljen e pavarësisë dhe shkëputjen e vendit tonë nga Perandoria Osmane. Ai u shpreh gjithashtu se Shqipëria tashmë 101 vite pas shpalljes së pavarësisë është shteti më i privilegjuar në rajon. Sot mund të duket se ata burra, ato gra, të zonja që patën vetë dijen politike dhe guximin vetjak të ngrenë flamurin kombëtar me 26 nëntor të vitit 1912, bën thjesht një manifestim. Por ajo ngritje e flamurit nuk ishte një rit ceremonial. Ishte një ndarje me të kaluarën dhe një këputje zinxhirësh. Ishte veti hapi i parë për të rikthyer vetes. Rroth 26 nëntori, dita historike e qytetit tonë. Ju faleminderit. Flamuri i pavarësisë në Durrës u ngrit më 26 nëntor të vitit 1912 nga kryebashkiaku i parë Hafiz Ali Podgorica.